Fun. It's kind of fun for two. No angry tongues, slam paper as neotosis. Musa shunti foilin for two. Ata, që mësë poku patën të drejtë. Njerës të pa fityre të pa besë, veç për qarje u rejtje më bëllë. Frika cakët me uniformën të ndeveshë, ta shkruan nga bim dhe emë, u që kë mos e brekë. E tri shkruan një atu atar ta vetëm heçte, vetëm të gjumë. Ato nuk zbehen nga fjallet e liga, si rejt e djeli edhe më tepër ndryqon. Heshtin e nuk flasin fare, se për to flet prekazi, duka gjeni e pastri ku flet, flet beteja në kosore, flet gjdo kolon me kësaj toke lorë me gjatë. Për to, më mirë se kur çdo tjetër, flasin dëshmorët në përvarre. Tri shkronjat e tua të arta, si kuror mbi kokin balë shqiponë.